Je tip që ankohesh? Ankohem. Sigurisht me njerëzit e mi, me njerëzit e mi më të afërt, patjetër që flas. Ankohesh shumë. Jo. Po se dikush na ka thënë që të një mirë, është dikush që të një mirë na ka treguar që ti ankohesh shumë. Jo. Me sigurt, je sigurt? Shumë e sigurt. Ajo na ka shkruar një letër, ose më sakt të ka shkruar një letër, edhe unë po ta lexoj. E dashur bija ime, ti ankohesh gjithmonë që nuk them fjalë të mira. Por nëna ty të ka flori. Je një vajzë fort që mban një familje, je vetë burr, grua, nën, baba. Dhe e di që kjo nuk është e lehtë për të mbajtur mbi supe. Por ti ja ke dalë dhe unë jam shumë krenare për ty. Ta di që më gëzon zemra për gruan që je bërë, një profesioniste, një nën dhe një bi që çdo mama do dëshironte. Edhe babi mi miraton këto fjalë nga lart. E di sa të mungon, por ti ke qenë gjithmonë e fort dhe kështu do të mbetesh deri në fund. Të ka nëna dritë syri. Më thanë që të bëjnë për qarë kjo emisioni, dhe se beso. Nuk është emisioni, më duke se është magjia ti Koltuku, nuk e di aso se qëfar magjie ka, prandaj unë nuk ulem kurrë andej. Në fakt, për këtë gjë ankohem mami gjithmonë, sepse i me më ka qënë mësuese e fillores, dhe ka qënë nga ato zyshat që edhe sot e kësaj dite që ajo 78 vjeç, akoma merë mesaje urimi për 7 mars, sepse ishte jo ajo e repta dhe në që për ta pasur frikë nxënësit, po atë reptësin që e qënë nxënësit të kadhurimi. Dhe kështu ka qënë dhe me nefë mijët. Nuk ka qënë ajo nëna që thoshte të ke qënë mami sa e bukur jetë ti, je më e bukra në botë, je më e mira, je më e zonja. Dhe të kanë munguar. Asnjëherë. Dhe kur më ka bërë në njerë në një kompliment që i ka dalë, sepse vjen një moment që nuk e më bando, unë i thoja që, wow, Rina, ta shënoj në kalendar, që këtë dit më ke bërë një kompliment.